Ndryshimet e taksave për vitin 2022 nuk janë konsultuar me grupet e interesit dhe votimi i tyre do të kryon të një kriset e re mes qeveris dhe biznesit. Shqecime vjen nga dhoma amerikane e trektis, e cile i shkruan kuvendet dhe Ministrisë të Financave, të mos votoj për e klicit e paketës fiskale. Dhoma amerikane e trektis i si kujton qeveris, se po thujen premtimi për paketë fiskale të qëndrueshme, me ndërhyre të mundshme të pakte njëherë në 4 vjetë. Në letër, biznesi amerikan deklaron se ligji për konsultimin publik është kelur sërish. Dhoma amerikan e vërën është gënyuar se njoftuan bi paketën fiskale 2022 pas miratimit dhe depositimit të saj në kuvend. Në fund, dhoma amerikan e propozon regullim dhe qëndru e ligjit e ligjim për tatimin bito ardhurat si pas modeleve në dërkomtare. Një periud katërveçare do të unifikoj taksimin e pagamarzve dhe do të sielë frimnërin në investimet e huaja direkte, sugjeron e një jace, presidenti dhomës amerikanet të trektis.